Kanë ndodhur në veri të Republikës së Kosovës pas dorëheqjes së komunitetit serb nga institucione të ndryshme. Do doja të dëgjoj mendimin tuaj lidhur me këto dorëheqje. Mendoj që është shumë fatkeqësi që jemi në situatë pas këtyre dorëheqjeve sepse në esencë mbi të gjitha është krijuar një vakum, në veçanti një vakum i sigurisë, por po ashtu edhe politik, sepse nuk kemi kryetar komunash, pjesërisht nuk kemi as kuvende komunale, por thjesht nuk ofron as shërbimet që më parë ofroheshin. E dyta është që është shumë fatkeqësi, po ashtu që ndërlikon arvatjet tona për të përqendruar në dialogun, sepse në fund të fundit kjo është diçka tjetër që minon marrëveshjen e vitit 2013 për integrimin. Pra, mendoj që duhet të gjejmë zgjidhje për të kthyer serbët të Kosovës në institucionet e Kosovës dhe për të vazhduar me implementimin e marrëveshjeve nga dialogu, siç është dakorduar në vitin 2013. Përfshir edhe asociacionin në komunave serbe. Pozita jon ka qenë shumë e qartë dhe kam përsëritur disa herë, duam që të implementojnë të gjitha marrëveshjet. Sepse është edhe Serbia e cila nuk ka implementuar disa marrëveshje, por do doja të dija kush duhet fajsuar për situatën në veri të Republikës së Kosovës. Nuk mendoj se do doja të fajsoja dikë, mendoj si situata është ashtu siç është dhe duhet të gjejmë një zgjidhje dhe të përqendrohemi. Prap, e para është të ripërtrihet liria velizjes, të largohen bllokadat nga rrugët. E dyta është kthimi i institucioneve të Kosovës në institucionet e Kosovës dhe e fundit dhe ndoshta më rëndësishmja që të ripërqendrohemi në dialogun dhe normalizimin e plotë të marrëdhënieve në institucionet e Republikës së Kosovës, përfshirë edhe kryeministri Kurti edhe presidenti Avios Osmani, të gjithë këta kanë përmendur që situata në veri është shkaktuar nga serbët, në veçantë nga presidenti Aleksandar Vučić, i cili nuk është as shumë për të besuar në kontekst dialogut për shkak të propozimit të BE-s. Çfarë mendoni juve? Është kjo arsyeja kryesore për të shtyr procesin e dialogut dhe për të arritur marrëveshjen? Është marrëveshja përfundimtare apo vetëm një marrëveshje tjetër ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Serbisë? Nuk do doja të spekuloja për arsyet se diskutimet politike në Beograd nuk është në kompetencën time, por kisha thënë që kemi pasur disa diskutime shumë të suksesshme në nivelet më të larta, por po ashtu edhe në nivellet e negociatorëve. Miku i më mirë dhe kolegu i dërguari special Miroslav Lajçak ka qenë në vizit disa herë dhe ka